Ka një gabim teknik me sadi unë gjatë shpalljes nga ana e qeverisë zone lirë turistike, duhet të korrigjohet dhe të vazhdojnë punën komisioni, po shpresoj se me një dinamik më të madhe, më të duhur, jo vetëm komunës Sarajt, po edhe Shkupit, qytetit Shkupit dhe shtetit në përgjithësi, është i nevojshëm këj projekt dhe besoj se këj komision, Agjensioni për Turizëm, Ministria e Ekonomisë dhe Qeveria, do t'jenë më aktiv për realizimin e këtij projekti.